Shëndetje, unë jam Nik Morina, prej Prishtine, por jetoj në Filadelfi të Amerikës, ku dhe punoj si fotograf. Sot do të bisedojmë pak rreth temës së fotografisë moderne edhe dallimi i asaj pi tradicionales në dasmë. Gjatë jetës e një njeriu shumë evente ndodhin. Një prej më të rëndësishme kujtone është dasma. Na gjithë të dimë që martesa është një akt ligjor i bashkimit të dy njerëzve në një. Shumë thjesht ajo mund të më bëjë komun. Po çka e veçon martesën është festimi i saj, dasma, që me shumë shumë vite me shekuj përpara gjithmonë është festu. Mbi codin kohë moderne ne investojmë shumë kur ne martohemi, sepse dojmë festu mënyrën ma të harëshme të mundshme. Edhe për shkak kësajna, shumë gjana ndodhin. Për shembol, organizimi i restoranit, muzika, dekorimet, fustani, robat e dhondrit, kamera, fotografia. Gjitha këto sene që ne investojmë është që me kalzuat gëzimin që i kemi ne kur martohemi. Po të nesëmën, shumica për këto në seneve më nuk kjo. Muzika nuk është. Ushqimi është shpenzu, pijet po ashtu. E vetëmi gjatë që metët është kujtim, është fotografia. Edhe sot ne kemi me folë për rëndësinë e sajna, edhe çka duhet me bo një njeri që me kapë sa ma shumë storjen e një qifti në dasmën e tënë. Një prej gjanëve që është shumë e rëndësi ku fotografon moderne është që me ka momente, me ka gjarën e ditës. Këtë rast e kemi nusën të u bo gati. Puna jam është që mësë me pengu ata, të me fotografu një detaj që ajo është u bo. Bashkë me frizerin, me make-up artistin, me këndë që një mënë qofshin print, qofshin shoqet e kështu me rakë. Një gjë tjetër që ka shumë e rëndësi kur bëjmë foto dasmës, të asaj moderne, është me shiku gjerëgjinë e fotografisë. Se një parë që unë e bëjë kur shkoj me një dhomë është me pa qka ka unike ajo dhomë që me përdorë me shtim foto, që me drejtu synin e një njeriut tek subjekti. Në këtë rast e kemi këtë muri shumë të bukur, këtë të atelea e vjollë Salla Pashticës, ku edhe ka bu fustanin për nusur. Edhe pse ju me përdorë, dhe ishe një fotët dhe dani shumë bukra. Në erdhëm edhe në përfundim të një fotoshootingut ku zakonisht Nike e bën në Amerikë, jo krejt komplet, por disa prej tyre. Unë Nike e kam në anën e majtë. Këtu edhe po du me ditë, a je lodhë Nike gjatë gjithë këtyre orëve ku jena se bërë? Është lodhë e knaqshme, e bëjmë e knaqësi, për ndryshë e shponihëm për t'i lodhën. Nike, qka ka dalim me darsmën e Amerikës edhe me darsmat e këtuit ku ti zakonisht je pjesë darsmave amerikane dhe i bën fotografimet në darsmat amerikane? Dalimi nuk është shumë i madhë, për posa asajna që atje është investimi shumë i madhë në këtë aspektin e fotografisë moderne. Dhe më dhonu në më me bëjë shpjegimin asaj se që është fotografot në dasmë në Amerikë, e më dhonu njerëzit më me po krasimin vetë në basë të asaj. Zakonisht një fotografon për 10 orë darsëm, ka rrasë edhe 12 orë,
po tralla jon. Fillon krejt me nusja kroshtu bo gati. Më njës herët, unë shkoj. Prezentoj vetën, ju tregoj kush jam, edhe ju tregoj gjithë persona përrëth nusës, që ufshin shoqet, familia, që une do livizi përrëth tyne të i bëj foto, kështu që edhe nëse më shohin mrapa krahot tyne, s'ka nevoj me malqu rrugën, sepse une me qëllim kom dojnë nështë mrapa krahot për me kap një kanë matë bukur. Edhe këtë mënyrë ata mu më lojnë me qenë shumë gjurnalistik, me kap momente ndryshme, si që keni pa dhe fotot ju është sprej flokve, make-upi, detali synit, fustani e me ratë. Pas taj për e aty që kaj njëtë njëbë edhe me dhondrin. Zakonisht bura dojnë marën pak ma pak ko më bogati, kështu që ajo ndodhë ma shkurt. Për e aty hëtë, tash ka dhe fillu dhe një trend i ripi, thojnë first look, shikimi i parë. Ku nusë edhe dhondri për gjeni një vend bukur edhe për takon për herë të parë. Qysh ndodhë është, dhondri është uprit edhe nusë e vjen prej mrapa, edhe prej kënkra, edhe a i kthejt edhe aty e shohin njën i tjetin. Që aty lindin shumë emocione, përqafime, dojlët, dojgjë, edhe aty në e kapim e fotografojmë. Pre aty, tani e gjerën fotot artistike, ku e gjemi një pejsazh të bukur, edhe e vendosi nusën edhe dhondrën në një kant mirë, edhe krejt që ka lypi për i tënë është që me bo me qesh njën i tjetin, që me i kap të qeshurat natyrale që ata i kanë. Pozat, kështu, me pozu për aparatit, ka aty këtu, zakonisht varet edhe prej karakterit në njerit. Nëse ti kush ofani e bën fytyra mimika të bukura, i bëjmë edhe ato. Pra aty shkon ceremonia ku vinë mysafirët, na kapim detalet e mysafirëve, karrikat e bukura, ftesat, altarin që kanë rregulluar, dhondri shkon te altari. Edhe tani këtu është pjesa më kritike që një herë ndodh, nuk mund më kur gjë më kthim mrapa. Kështu që këtu zakonisht unë edhe kur punoj kam edhe një asistent, dy fotografa e kapim çdo detaj. Për disa është të nusja, baba të jasë gjatë dorën dhondrit me përshëndetje për jetë nusën, nëse ka të qane, njerëzit të qajtë, na i fotografojmë edhe ato, në stop të e pas synin edhe tek musafirët, se ka gjithmonë gjestë e emocionet që ndodhin. Pas sajna, prifti, ose qëfar do fejtë që është ajo, e bën ceremoni, fotografojmë edhe ato, edhe në fund është puthja, ndërrimi u nazave dhe puthja. Këto jenë dy momente kyqe që do të mi kapë gjithsesi. Masit kryhën këtu, fillën kokteli. Koha kur si cili relakson. Në atë kohë koktelit, na zakonisht e kalojmë kohën të i fotografu salën, detalit e tavolinës, dekoret, pjatat, numrat e tavolinave, lullet, gjitha këtu detalit tjera. Pas kësajna, gjithë mësafirët hinë në salë edhe fillojnë ahengu. Në aheng, aty prezentohet qifti për herë të parë, që edhe këtu ndodhe një t'i gjahë. Mas ahengut jenë disa fjalime, zakonisht për prindëve, edhe prej maid of honor, shoqja më e ngushtë e nusës, edhe groomman, që është dhe shoku më e ngushtë i dhondrit. Si të ndodhë kjo, fillon darka, këtu është një pauzë e vogël, ku na nuk fotografojmë, për shkak se njerëzit të jenë ngrahë, edhe nuk dojmë me i pengu. Po unën, këtë kohë, fillojmë i fotografu detalët, sikur unazat, a lullet, edhe çfarë do detalit tjetër që ka mujtë nusja me kërku për meje. Nështë për disa njerëz është e qëdishme pëse i fotografu i këto. Po kur të këqyrë shëllë e hëllë, në 40 vjetë, në 50 vjetë, ato lullet së qënë, kanë shku moti. Unazat, shumica i kam, po dhe ndodhin që ljarë kovë të hupin e gjana. Fotografia është ajo që mahët. Edhe masit kryhet kjo puna e detaleve, tani fillon vallëzimi i parë, fillon ahengu, njerëzit të këthy, tani kjo është kohë ma e lirë, ku unë vetëm kapi momente unike njerëz të këthy, që të ishin edhe do foto për shembull si najrë, ose të qesh, vallëzime unike, edhe për fund tani është tortja. Këtu po duhet të sqaroj që ti unazat i merr edhe të dhëndrit edhe të nusës, po. Dhe me fotografi me unazat tyne, bën fotografia, po. Po, i fotografoj unazat të fejesës, unazën e nusës edhe dhondrit. Me disa detale prapa vitë bukura, varët që ka ka. Shpesh e përdore dhe buketin e luleve ku i vendosi unaza, si që kemi bo ma herët. Po ka raste që ka diçka shumë unike e dekor ndarësëm, kështu që e përdore ata. A takohesh me nusën edhe me dhondrin para se me shku edhe mi bo fotografi që më tregove edhe ma herët? Po, ka shumë raste që nuk takohem, sepse jetojmë largë ose ata jënë për një shtetit tjetër, po jënë të e planifiku darsëmën ku jë mune, edhe më kanë kontaktu për mes e-mailit. Shumica e komunikimit bëhet për mes e-mailit, ose me Skype, ose FaceTime,
pastaj gjitha gjanat ndodhin ditën e dasmës. Që ja vlen me cektu që për fotografat e dasmave, dush me qenë shumë miqësor me ta, sepse po i takon për herë të parë, jenë një qefë që kur në shtatë nuk kanë dalë për para aparatit, po modelojnë, njëjtën ko po e shijojnë emocionin e qenërit martum. Kështë që këto është një presion kogja i malë që bjerë mi fotografin, kur vjen puna të fotografimi i asaj dite. Jo, përveç fotografive ka dhe momente fani gjatë dasmës, cilë është momenti ma fani që ty të ka ndodhë gjatë një setit fotografik me dhëndrën e nusën? Moment fani hoqë kom shumëre, po cilati me kujtu. Moment fani, ka rast që unë e kom hin ujë edhe gatës asë më rëzuhë dhe ka qenë shumë fani për me fotografu një foto me ujë, që ka qenë shumë qesharake. Po e ka momente këtu që gjithmonë ne i themi goofing around, i themi qiftit edhe the wedding party, shokëve dhe shoqeve të nusës edhe dhëndrët me bufës, gjana fani. Aty qeshurat kur nuk kanë të ndalni. Niki, une të falenderoj shumë që ishe sot pjesë një kafe me Labin. Të uroj suksese shumë të mëdha në Amerikë, pse jo me fotografu edhe shumë e shumë dasma tjera. Falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Po du me falenderoj edhe ekipës që më kanë ndihmu me bo këtë projekt kaq të bukur. Vjollca Llapashticën për fustanin që e ka dhuru për nusën. Melodia Pjeksin për kostumin e dhondrit, kisha pas jak me farendiru edhe Artën në Gipin për make-up edhe fljokht regullimin, dhe për fund Argentarin Fines që na i ka dhuru unazat edhe votët e nusës. Ishte kënaqësi me të vërtetë e madhe.